Faleminderit Ester, nderuar televizionistë, siç e anoncova më herët, do të zhvillojmë një bisedë në studio me kryetarin e Komisionit të Zgjedhjeve në Kosovë, zonjën Valdete Daga. Zonja Daga, faleminderit që pranuat ftesën, zhvillojmë këtë bisedë së bashku. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ju. Ndërkohë sot keni mbritur në Tiranë, keni pasur një takim me homologën tuaj shqiptare dhe është diçka pozitive që dy zonja janë krye të vullnetit popullit, siç është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pasi ju certifikonin pas edhe vullnetin e popullit, pra për zgjedhjet që zhvillohen njëherë në katër vjet. Keni nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi. Çfarë është kjo marrëveshje bashkëpunimi dhe çfarë përmban? Po nga takimi i fundit të cilin e kemi pas me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të Republikës së Kipris, i cili u mbajt në Prishtinë, rrodhi një ide që në mes të dy komisioneve të nënshkruhet një marrëveshje mirëkuptimi për bashkëpunimin e ndërsjellë që kemi. Ashtu e kështu kemi pas një bashkëpunim në mes të dy komisioneve dhe që këtë bashkëpunim ta zyrtarizojmë nëpërmjet një marrëveshje bashkëpunimi. Sot, së bashku me kryetaren e KQZ, zonjën Lefteri Eluzi, nënshkruam marrëveshjen në praninë edhe të anëtarëve tjerë të dy komisioneve qendrore zgjedhore. Si, zonja Daka, do të ketë ky bashkëpunim për asistencë edhe KQZ e Kosovës për KQZ e Shqipërisë apo KQZ e Shqipërisë për KQZ e Kosovës? Po, ne edhe deri tani kemi bashkëpunuar në fushën e logjistikës, në shkëmbimin e informatave, në shkëmbimin e përvojave pra të organizimit të zgjedhjeve, mirë po tash e tutje kjo do të jetë në përmjet një, do të organizojmë edhe një trup, e cila faktikisht do të me një farë mënyre do të mbikëqyr apo do të udhëheq këtë bashkëpunim të ndërsjell, i cili do zhvillohet në rrafshin e logjistikës, pra në rast nevoje, sikur që na ka ndodhur në zgjedhjet e fundit lokale, ne kemi marrë disa kuti. Pra e keni marrë në Shqipëri? Në Shqipëri, pastaj kemi marrë lambat në vitin 2010, ato lambat e famoze. Që u bën të famshme. Që u bën të famshme. Jo ato, ato tonat ishin të famshme, jo aja të huazun në momentin kur ne zbulum se ato tonat nuk punojnë. Pra ka qenë më tepër në fushën logjistike. Mirë, po këtë herë, ne mendojmë që të shkëmbejmë, sidomos përvoja tona gjatë organizimit zgjedhjeve në përdorimin e informatikës në fushën zgjedhore, në fushën e numrimit të votave, të përdorimit skanerave, në organizimin e tryezave të ndryshme, në organizimin e workshopeve, të shkëmbejmë të gjitha ato të cilat i kemi mësu nga zgjedhjet të cilat organizohen në të dy shtetet. Ju besoj, për shkak të pozicionit, i keni ndjekur zgjedhjet në Shqipëri, sidomos se si administrohen nga KQZ-ja. Sa afër dhe larg janë dy KQZ-t tona, apo i quaj? Po në esencë janë shumë të ngjashme, po edhe shumë të ndryshme. Sistemi zgjedhor ka ndryshime në dy shtetet, thelbësore, prandaj edhe administrimi zgjedhjeve ka ndryshime. Por me gjitha te, ajo që është e përbashkët në të dy komisionet janë ato fërkimet të cilat i shofim zakonisht në mbledhjet, sidomos në kohën e zgjedhjeve. Tash është ndoshta jo shumë në rregull thuhet, por edhe ato manipulimet cilat janë bë, pothuajse janë shumë të ngjashme, problemet të cilat zakonisht i kemi pas, i kemi të ngjashme, prandaj edhe mendojmë se mundemi nëpërmjet të shkëmbimit të këtyre përvojave ta përmirsojmë procesin zgjedhor në të ardhmen. Nesër do të keni takime të tjera? Po nesër do të kemi nderin të pritemi nga presidenti i shtetit të Republikës të Shqipërisë, nga zoti Nishani, që është një gatishmëri e jashtëzakonisht e mirë, nga zoti Nishani e presim që në këtë takim të tregojmë të gjitha ato që ka kemi arritë në mes të kësaj marrëveshjes. Zonja Daka, në Shqipëri ndjekin shumë zhvillimet në Kosovë, por ka dhe nga ata cilët kuptohet nga kjo intervistë do të mësojnë dhe më shumë. Si funksionon KQZ e Kosovës? E kam fjalën KQZ në Shqipëri, kryetarja zgjidhet me një propozim politik dhe po thuaj se, pra sepse pavarësisht emri, nuk duhet citoj asnjë emër, nuk ka rëndësi, po në Kosovë si funksionon? Si zgjidhet kryetarja e KQZ-s aty? Kryetarja e KQZ-s apo kryetari i KQZ-s në Kosovë zgjidhet nga radhët e gjyqtarëve të gjykatës supreme apo ajo që është ekvivalente me gjykatën e lartë në Shqipëri. Pra nga radhët e këtyre gjyqtarëve zgjidhet kryetari i arshëm i KQZ-s
dhe dekretohet apo emërohet nga presidenti i shtetit me një mandat për 7 vjet me mundësi të rizgjedhjes. Jo me propozim politik, por nga kryetari i gjykatës? Jo, fatbarësisht në Kosovë kryetari KQZ-s nuk mvaret nga vullneti politik, edhe pse ndoshta në prapavi duhet që të ekzistojë një pëlqim, themi apo jo pëlqim, po një kompromis në mes të subjekteve më të mëdha, por me gjithate nuk mvaret nga politika se kush do tjetë kryetari KQZ-s. Në detyrën tuaj specifike, keni pasur presione politike nga kryetarë të ndryshëm, për shembull, gjatë mbarvajtjes së zgjedhjeve, apo keni punë direkte vetëm me presidentin? Në fakt, ne kemi punë vetëm me presidentin. Faktikisht, as me presidentin, përveç në rastin kur bëhen konsultimet rreth datës së zgjedhjeve, kur bëhen konsultimet rreth mbarvajtjes së zgjedhjeve, por konkretisht ne nuk kemi fare të bëjmë me liderët politik të Kosovës. Kosova ka që nga pavarësia ka zhvilluar disa zgjedhje. Të fundit ishin ato lokale, si shkuan zgjedhjet nga KQZ-ja? Zgjedhjet lokale të fundit kanë qenë zgjedhje jashtëzakonisht sfiduese. Për vetë faktin se për herë të parë janë bajt në tërë teritorin e Kosovës, pra dhe në atë pjesën veriore... Ka qenë vështirë organizimi nga ana juaj, po, nga KQZ-ja? Ka qenë sepse tërë këto zgjedhje kanë qenë në hijen e marveshjes Brukselit, e cila është arritur në mes të Kosovës dhe Serbisë. Pra ka qenë një marveshje politike të cilën fatkeqësisht për neve, ne kemi qenë institucioni i parë i cili në teren e ka implementu këtë marveshje. Pra zgjedhjet janë faktikisht të parat ato të cilat kanë implementu tërë marveshjen, ku është dashur të zbatohen të gjitha ato të cilat janë arritur në mes të dialogut në Bruxelles. Ka qenë vështirë, sepse për herë të parë është dashur të shtrihet, themi, pushteti apo sovraniteti edhe në veri, në përmjet të OSBE-s. Sepse OSBE-ja ka qenë ajo e cila faktikisht ka facilitu apo ka lehtësu organizimin e zgjedhjeve në veri, edhe ka qenë një mënyrë ndërmjet në mes të KQZ-s dhe... Ka qenë një sfidë për institucionin tuaj, besoj, pjesa e ka qenë, sepse jemi marrë me tema politike, të cilat në fakt nuk i takojnë KQZ-s, sepse KQZ-ja është një trup menaxhuese apo trup e cila organizon dhe menaxhon zgjedhjet, jo ajo të cila, e cila zmiret me çështjet politike. Këtë herë na është dashur deshtëm apo zdeshtëm që të miremi edhe me çështjet të cilat kanë qenë më tepër politike sepse organizative. Jesi, mund ta quajmë sukses mbarvajtjen e zgjedhjeve në Kosovë edhe nga ana e KQZ-s, por edhe për zhvillimin e kulturës politike në shtetin e Kosovës? Po, këto zgjedhje janë vlerësuar nga të gjithë, si nga institucionet ndërkombëtare, ashtu nga ato institucionet vendore, nga vëzhguesit të cilët kanë qenë prezent në një numër jashtëzakonisht të madh në Kosovë këtë herë. Kemi pas dikun rreth 32.000 vëzhgues, qoftë vendor, qoftë ndërkombëtar, dhe kemi pas për herë të parë edhe vëzhguesit nga Bashkimi Evropian, një mision, ENKAS i formuar për zgjedhjet lokale në Kosovë, në krye me zotin Roberto Gultieri, i cili ka udhëheqë një grup prej 100 vëzhguesve ndërkombëtar, të cilët para disa ditëve edhe e lansuan edhe të gjeturat apo raportin lidhur me zgjedhjet lokale, pra me rekomandimet të cilat ata i bën dhe vërejtjet të cilat i bën lidhur me këtë proces. Gjithsesi, meni dhe asistencë gjatë procesit zgjedhor para se të filloj, pra për përgatitjet edhe nga ndërkombëtarët? Ne bashkëpunojmë qoftë me ngusht edhe me OSBE-n edhe me AIFES-in, me të gjitha ata të cilët në çfarëdo lloj mënyre mund të na ndihmojnë në organizimin e zgjedhjeve, por megjithatë ne jemi bartës të procesit dhe ne jemi ata të cilët organizojnë dhe menaxhojnë të gjithë procesin zgjedhor. Po, përsa i përket antarëve tjerë të KQZ-s, janë të propozuar nga grupet parlamentare? Po, si pas kushtetutës, të gjitha grupet parlamentare kanë nga një antar të tyre në Komisionin Qendror Zgjedhor dhe 4 minoritetet të cilat janë të... E keni të vështirë ti të menaxhoni, zonja Daka, duke qënë se ju nuk jeni përfaqësuese politike? Po, në fillim ka qenë jashtëzakonisht e vështirë, sepse ka qenë diçka krejt jashtë asaj me të cilën unë jam marë gjatë tërë jetës time profesionale.
Unë jam gjyqtare që nga mosha 25 vjeçare dhe asnjëherë në jetë nuk kam pas kontakt as me politika, po me çfarë do lloj profesioni tjetër. Në fillim ka qenë jashtëzakonisht e vështirë për mua të ambientohem, por me qenë se tash bëhen 4 vite prej kur unë jam në krye të këtij institucioni, po më duket se jam ambientu. Do të kërkoni një rikandidim tjetër? Apo? Nuk e di. Nuk e besoj. Nuk e besoj? Nuk e besoj. Mendoj që mjafton një mandat. Mjafton. Një mandat është pak, dy janë shumë. Zonja Daga, dy ditë më parë ka qënë 8 marsi, dhe unë duha ta lidh, ju roj dhe ju për ditën e shënuar të 8 marsit, për gjitha femrat. Por ajo që bjen sy, madje, në thonjë, apo e quaj që ndoshta ky është shekulli i grave mbar trevave shqiptare dhe kuvendi i Shqipërisë organizoi mbrojtje të gjithë gratë trevave dhe ishte diçka pozitive. Kemi kryetare KQZ-e në Kosovë, një grua, një zonjë që jeni ju, në Shqipëri një zonjë, kemi një presidente në Kosovë që është një zonjë, disa ministre në Shqipëri që janë zonja. Pra, trevat shqiptare po përfaqësohen edhe me zonja. Po. Po, ma në fund edhe zonjat shqiptare kanë fillu tjenë të përfacuara në për institucione, madje tjenë të bardhë të funksioneve shumë të larta në institucione, si që thate kemi një presidente për herë të parë në rajon, në Balkan. Në Balkan, po për trevat shqiptare. Me sa e shof, duket se edhe në Evropë, nuk di se kemi pas në njëherë presidente, me gjithate është knaqësi që për herë të parë në këtë shekull jemi të përfaqësuar me denjësisht, jemi... Është e vështirë për një zonjë të përballoj trysnim politike, siç është dhe pozicioni juaj të meshkujve? Po, është e vështirë, me gjitha të ndonjëherë... Negociatat, se ndonjëherë negociatat janë të vështira. Por negociatat janë vështira, por ne gratë jemi disi matë përgjeqme, do shta jemi mësu me shumë sfida gjatë jetës, në familje kemi shumë sfida, dhe zdidë si të them, po jemi matë sukseshme. Jeni matë sukseshme, si da mosu të Kosovës, apo edhe Shqipërisë? Jo, edhe Shqipërisë, sepse mos haroni, edhe zgjedhjet e fundit Shqipëri janë vlerësu jashtëzakonisht pozitivisht, zgjedhjet e fundit cilat kanë qenë, edhe organizimi tyre ka qenë i vlerësuar si pozitiv, edhe zgjedhjet tona janë vlerësuar pozitivisht. Në fakt, ne kemi një KQZ e cila është gjysmë, në Kosovë është e plot, apo jo? Po, ju e keni sistemin tjetër. Është ndryshe sistemi? Është ndryshe sistemi. Gjithsesi, do të flasim, do ta zgjerojmë, vetëm pas një ndërprerje shumë të shkurtër publicitare, përsa i përket zgjedhjeve në Kosovë, zgjedhjet e kanë fjalë për zgjedhjet parlamentare, por edhe për sistemin që është shumë i debatueshëm, për zgjedhjet që do të mbahen javën e ardhshme serbe, por që flitet nga politikanët që do të shtrihen edhe në pjesën veriore, por vetëm pas pak. Do të shkojmë vetëm një ndërprerje shumë të shkurtër publicitare të ndëruar dhe rishikues, qëndroni me ne, jemi në një intervistë live në studio këtu në Ora News me kryetaren e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Kosovë, zonjën Valdete Daga. Publicitet dhe rikthehemi me njëherë për të vijuar bisedë. Përsëri së bashku do të vijmë bisedën me kryetaren e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Kosovë, zonjën Valdete Daga. Zonja Daga, javën e ardhshme do të mbajnë zgjedhjet parlamentare në Serbi, politikanët serb gjithmonë më shumë në deklaratat e tyre janë shprehur se kërkojnë që të votohet edhe në pjesën veriore, pra të votojnë qytetarët serb. Ka ndonjë rol KQZ-ja e Kosovës apo jo? Jo, KQZ-ja nuk ka pas asnjëherë rol në këtë drejtim, nuk do të ketë as këto zgjedhje. S'do keni fare? Jo, nuk kemi. Do varet nga marrëveshjet politike që mund të bëhen apo? Ato janë çështje më tepër politike, varet nga qeveria se a do t'i lejoj këto zgjedhje apo jo. Janë çështje politike me të cilat KQZ-ja nuk është marrë dhe nuk ka asnjë rol, as logjistik, asnjë lloj roli në këto zgjedhje. Zonja Daga, reforma zgjedhore që pritet me interes edhe në Kosovë, edhe aty po debatohet shumë, në Shqipëri gjithashtu, po thuaj se njërën 4 vjetë debatohet edhe në Shqipëri, çfarë, si është situata në Kosovë? Po, me njëherë pas marveshjes e cila u arrit në mes të tre liderve politik atëhere, u filloj një reform zgjedhore dhe kushtetuse, është punu në një komision ad hoc, komisioni për reformë zgjedhore, është punu më tepër se 9 muaj, unë kam qenë kryetare grupit punus, në atë komision kemi punu, kemi përfundu një punë,
Mirë, po kemi arë në një moment kur është dashur që disa çështje të themi të sistemit zgjedhor apo çështje politike t'i adresohen krerëve të subjekteve politike, të cilët janë taku disa herë, kanë tentu të arrijnë një marrëveshje. Mirë, po fatkeqësisht për më tepër se 3 vite nuk është arritur asgjë. Përfundimisht ditët e fundit, meqense tashmë po afrohen zgjedhjet parlamentare. Janë në dhjetor, sipas kushtetutës. Sipas kushtetutës ishte dashur të jenë në dhjetor, por do të bëjmë përpara. Përsëri kjo varet nga vullneti politik dhe nga ajo se sa subjektet janë të gatshme të hyjnë në zgjedhjet e parakoshme. Se ende s'ka përfunduar reforma, pra si mund do ka gjasa që thyet edhe me reformën e vjetër? Ka gjasa edhe që të hyet me ligjin e vjetër, ka gjasa që ky ligj i cili është dërgu nga Komisioni Legislativ në qeveri të aprovohet dhe të hyjë në zgjedhjet parlamentare me ligjin e ri. Pra, të gjitha opcionet tashmë janë në tavolinë, unë mendoj se do të kemi një lloj reforme zgjedhore, po jo atë që ka është pritur, pra jo reformë të mirëfillt zgjedhore, dhe me këtë rast sistemi zgjedhor fare nuk është prekur, pra ka mbet ai sistem zgjedhor, pra nga propozimet cilat kanë shku, do ta kemi sistemin e një zgjedhor. Po, çfarë ky sistem zgjedhor që pritet, kjo reformë Kosovë, çfarë do të ndryshoj nga ajo e shkuara nëse kjo do të miratohet dhe do gjej vullnetin siç ju thatë? Po, ka disa çështje teknike, ka disa çështje rreth afateve të ndryshme, ka disa çështje që është dashur të korrektohen dhe cilat ne i kemi vrejt në ligjin e vjetër se nuk shkojnë, ato pra janë përmirësu më tepër, ndërsa sa i përket sistemi zgjedhor, nuk kemi ndonjë ndryshim. Gjithsesi, zonja Daka, ajo që prit me interes është sepse ju e preket pak më parë. Kur zhbilohen zgjedhjet, si andej, si këtej, pak i fusin duart. Si në rast se do të kemi zgjedhje parakoshme apo edhe brenda dhjetorit, do të ketë ndonjë ndryshim në mbarvajtjen e tyre nga ana e KQZ-s, monitorimi i gjithë procesit? Po, ndoshta ndonjë ndryshim përsëri esencial nuk do të ketë, është çështja e numrimit të votave, pra ku do të bëhet numrimi i votave, pra si do të arrihet kjo, a do të ketë marrëveshje në mes të subjekteve politike që numrimi votave të bëhet përsëri në vend votim, apo të bëhet një pjesë në vend votim, pra për partit, një pjesë në qendrat numrimit rajonale. Të gjitha alternativat janë në diskutim, i mbetet deputetve që të vendosin, me gjitha të ndryshimet jashtëzakonshme cilat janë pritë, nuk do të ketë. Ka... Po pse s'do të ketë, se nuk ka afat kohor, apo është e vështirë? Po, është e vështirë të ndryshohet i tërë ligji dhe të shkohet në zgjedhje. Prandaj, me sa po shifet, do të kemi disa ndryshime të vogla, ma tepër kozmetike, sistemi zgjedhor do të mbetet i njëti, përkundër rekomandimeve të cilat kanë ardhur nga vëzhgusit të cilat kanë qenë, për sëri do të kemi votim jashtë Kosovës, i cili e ka kompliku te i mase procesin herën e kalume. Jashtë Kosovës kë përshim? Mendohet në qytetarët, apo në diasporën. Në diasporën. Ne jemi sfidu në zgjedhjet lokale me 20.000 aplikacione të qytetarëve nga Serbia, të cilët pretendojnë... Ka qenë sukses shumë? Ka pas vështirësi? Ka pas vështërsi, sepse ata qytetarë të gjithë kanë pretendu se kanë të drejt vote, me gjithate pasi që janë verifiku, ka dalë se vetëm 6.000 prej tyre kanë pas të drejt të votojnë, pastaj ky proces ka shku në proces i ankimimit, i është dhënë përsëri e drejta dhe 6.000 tjerve, pra ne si KQZ me këtë proces jemi sfidu jashtëzakonisht. Ka qenë një afat shumë i shkurt që të pranohet një numër aq i madh i aplikuesve nga jashtë, nga Serbia. Ky proces është proces i cili e ngarkon Komisionin Qendror Zgjedhor, sepse në afate shumë të shkurta duhet të përfundojnë operacionet e regjistrimit, e aplikimit të tyre, dërgimit të fletëvotimeve jashtë Kosovës, pranimi i këtyre fletëvotimeve, verifikimi i tyre. Një, pa aman kjo mund të quhet një arritje, që Kosova, për shumë, mund të organizoj dhe zgjedhje edhe për diasporën, që të kenë drejt vote. Në Shqipëri, ka vite e vite dhe vetëm deklarata ka.
Në të vërtet, votues të mirë fill ka pas shumë pak. Ka qenë më tepër një proces politik këtë herë, se sa votues të mirë fill të cilet me të vërtet kanë qenë të interesuar të votojnë. Gjithsesi, ndoshta, edhe pse kohë nuk ka shumë, edhe me asistencën apo edhe me kuptohet, me asistencën e ndërkombëtarëve, pse jo, mund ta hidhni një hap, pavarësisht se do të ketë vështirësi siç ju thatë, sepse diaspora është e rëndësishme. Po, është e rëndësishme. Faktën edhe ne shqiptarët marrim, ne shqiptarët e Shqipërisë marrim një shembull nga Kosova, përsa i përket diasporës. Gjithsesi, nëse votojnë me të vërtet qytetarët e Kosovës, të cilët jetojnë jashtë, atëherë është një arritje e madhe. Por mos të jetë që në vend të tyre të voton makineria e një shteti tjetër. Zonja Daga, kam një kuriozitet. Sa qytetarët e Kosovës me drejt vote, pra kanë drejt vote dhe sa kanë votuar në zgjedhjet e fundit lokale, për shkak? Me të drejt vote kanë qenë 1.700.000 ca, prej tyre kanë votu 20, nëse nuk jam gabim, dikun 26% të tyre. I mesatare, jo shumë e mirë. Po, këtë mesatare faktikisht e zvoglon numri i qytetarve të cilet janë në listë votuese, jetojnë jashtë Kosovës dhe nuk votojnë. Pra, prandaj edhe numri i votusve faktikisht në gjithmonë është më i vogël se ai që është në të vërtet. Sepse në listë votuese gjenden edhe qytetarët të cilën janë jashtë, që është një numër jashtëzakonisht i madh, nuk du me manipulu me shifra, sepse nuk kemi shifra të sakta, flitet për 500.000, 300.000, 600.000 qytetarë të cilët jetojnë jashtë Kosovës, dhe të cilët janë në lista votuese, ndërkohë që ata në ditën e zgjedhjeve nuk votojnë dhe automatikisht numri i votuesve bie në shifrat cilat i thash. Në krahasim me zgjedhjet parlamentare dhe po të krahasojmë me zgjedhjet e fundit lokale, ka një tendencë në ulje apo në rritje të ankimimeve që bëjnë partitë për procesin zgjedhor dhe mbarvajtjen që bën KQZ-ja? Në krahasim me zgjedhjet parlamentare të fundit, këtë radhë kemi pas më pak ankesa në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, që tregon se qytetarët apo subjektet politike kanë konsideru se procesi ka qenë më i rregullt nga vetë fakti se nuk janë anku. Dhe kjo është edhe për merit të KQZ-s. Po, edhe për merit të KQZ-s, por në këtë rast mendoj se ka qenë merit edhe vetë subjekteve politike, sepse subjektet politike këtë herë kanë kuptu se nuk guxojnë t'i lëjnë procesin në dorë komisionerëve të cilët janë militant të themi të subjekteve politike. Ka qenë edhe përqëndrimi jashtëzakonisht i madh i organeve të ndjekjes, në prokurorisë së shtetit, institucioneve gjyqësore, policisë Kosovës, të cilët këtë herë kanë qenë shumë më shumë të përgatitur, kanë qenë vigjilent dhe në një farë mënyre i kanë parapri ndalimit të manipulimit të votës. Në një farë mënyre duhet jeni edhe lumtur që nuk jeni në ciklonin e partive politike, se KQZ-ja në Shqipëri, për shembull, është në ciklonin e partive politike, në deklaratat shumëta kundër KQZ-s në Kosovë. Besoj se ndodh kjo, për shkak edhe të mënyrës së funksionimit. Do shta në kohën e zgjedhjeve, për shkak të interesave të mëdha, natyrisht, ka aty këtu ndë një deklarat, mirë po, në përgjithësi, mund të themi që ne kemi qenë të kursyer nga politika. Ky është një lajm i mirë për hicë vërtetë. Zonja Daga, në rast se politika në Kosovë vendosin partitë politike të shkojnë në zgjedhjet parakoshme, pra përpara se të përfundojë sipas kushtetutës mandati i plot, është gati Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në të gjithë territorin e Republikës së Kosovës të zhvillojë zgjedhjet e parakoshme? Po tash unë edhe një gazetar më pyeti, thash se ne jemi të obliguar të jemi të gatshëm. Ishim apo si ishim? Nuk është vetëm kjo, po gjitha dhe kushtet. Të gjitha kushtet, megjithatë, nëse kemi ndryshim të ligjit, do të jetë pak sfiduese sepse ne kemi obligim që të harmonizojmë edhe legjislacionin dytësor me ligjin e ri dhe të përgatitim njëkohësisht edhe zgjedhjet. E gjitha varet nga ajo se kur do të shpallen zgjedhjet dhe a do të kemi zgjedhjet e jashtëzakonshme apo të parakoshme, apo do të kemi zgjedhje të rregullta, sepse nëse kemi zgjedhje të rregullta, zgjedhjet do të mbahen 90 orë apo më tutje, më vonë, mirë po ne do të kemi kohë që të harmonizojmë legjislacionin, të bëjmë përgatitjet, ndërsa nëse kemi zgjedhje të parakoshme, megjithatë do të jemi në atë ngërçin kohor, por
por shpresoj se do të arrim të organizojmë ashtu si që parashifet me ligj. Baza materiale besoj keni, ndërkohë që asistencë mund ta meni dhe nga Shqipëria. Baza materiale asnjëherë nuk ka mungu, sepse sa i përket financimit zgjedhjeve, ne gjithmonë kemi pas për krahjen e cila do qoftë qeveri është në pushtet, asnjëherë KQZ nuk e ka pas këtë problem. Për zgjedhje subjektet nuk kursejnë, gjithmoni kemi pra mjetet bugjetore, ndërsa sa i përket bashkëpunimit, ne kemi bashkëpunim jo vetëm me Shqipërinë, kemi bashkëpunim edhe me institucione ndërkombëtare, me OSBE-n, me AIFES-in, me të gjitha proceset zgjedhore që zhvilloni apo? Po, për të gjitha proceset. Do t'i kthej edhe njëherë Veriut, sepse ju e përmendët pak më parë, ku thatë që për herë të parë ushtri KQZ-ja pra organizimi zgjedhjeve në gjithë teritorin e Republikës së Kosovës. Po nga ndërkombëtarët, keni marrë shenja pozitive, mesazhe pozitive pikrisht për këto zgjedhje lokale, sepse vërtet ishin një test? Po, kemi marrë, edhe pse, me të thanë vërtetën, ndoshta prezenca e KQZ-s nuk ka qenë aq e madhe në pjesën veriore, megjithatë i gjithë procesi është zhvilluar sipas ligjeve të Republikës së Kosovës në mbikëqyrjen e KQZ-s, por me ndihmën e OSBE-s këtë radhë, sepse ashtu ka qenë marrëveshja e rritur në Bruksel, por edhe KQZ-s në një farë mënyre i ka qenë mirë se ardhur kjo ndihmë, sepse nuk do të ishte lehtë që për herë të parë të organizohen zgjedhjet në një territor i cili më tepër se 14 vjet nuk i ka njoft institucionet, nuk e ka njoft pushtetin e shtetit dhe nuk ka qenë i gatshëm me bashkëpunu me institucionet. Gjitha trajnimet e KQZ-s pra të personave kur nisin edhe proceset zgjedhore, sepse bëhen trajnime për komisioner për para kohe, i bënim asistencë të huaj. Të gjitha këto trajnimet? Jo, të gjitha trajnimet janë bërë nga vetë KQZ-ja, nga trajnerët e KQZ-s, ndërsa në pjesën veriore kemi pas edhe asistencën e OSBE-s në trajnim. Zonja Daga, kam një kuriozitet, keni ndjekur zgjedhje duke qënë, jo të Kosovës, kuptohet, të vendeve fqinje, duke qënë cilësinë edhe kryetares Komisionit Qendror të Kosovës, por thjesht ndoshta edhe si vëzhguese e lirë, pra proceset zgjedhore për shumë në Shqipëri, në Malzi, apo në vënde tjera? Po, kemi qenë vëzhgus në Malzi, në Macedoni, në Shqipëri, në Kroaci, në Sloveni, në Finland. Jo, flasë për këto të rajonit për shumë? Po, në të gjitha këto zgjedhje kemi qenë, dhe karakteristik për të gjitha këto, sidomos për ato për neve që kemi dalë nga ish Jugoslavia, ka qenë se sistemi zgjedhor është paka shumë i ngjajshëm, me gjithatë problemet të cilat janë hasë në Kosovë dhe në Shqipëri, nuk i kemi hasë në për shtete tjera, fatkeqësisht. Asë Macedoni, asë Malzi, se mirë Kroacia dhe Slovenisë. Macedoni deri diku, po me gjithatë atje janë evitu ato problemet të cilat kanë qenë, ndërsa fatkeqësisht në Kosovë dhe në Shqipëri kemi pëthuise të njajtë. Të njajta, shqecime dhe probleme. Shqecime të pëthuise të njajta. Po pse ndodhë kjo në eksperiencën tuaj, ndoshta jashtë petku të kryetare së KQZ-s? Për shkak të mungesës kulturës, për shkak se ne, jo shpesh, po ne hipim bi ligjën? Për shkak të mungesës së kulturës politike, mendoj. Na ka mungu, juve ju ka mungu më te përse 50 vjetë ajo kultura politike, kultura e të qenit shumë lojshëm. Ndërsa në Kosovë, lufta e ka bëtë vetën, fakti që ne kemi qenë, ndoshta diku më tepër se 20 vjetë jashtë sistemit, ndoshta edhe pse i kemi traditat kulturore të ngjajshme, me gjithatë ne jemi një kombindam ndysh dhe i kemi vetit e një ngjajshme, ndoshta edhe të njajta. Megjithatë, fatkeqësisht të gjitha ato që i kemi vrejt në Shqipëri janë pak a shumë të ngjajshme me të gjitha vrejtjet edhe që i kemi në Kosovë. Ka edhe disa prej tyre që i kemi vrejt edhe në Maqedoni, po fatkeqësisht në atë pjesën ku janë shqiptarët. E vërtet, në atë pjesën ku janë shqiptarët. Zonja Daga, e keni menduar pavarësisht është herët që pas KQZ-s, që ju e latë hapur që shumë pak shanse
mund të ketë që ju të rimendoni pra për të rikandiduar, kjo mund të jetë një zgjedhje jo personale, që të nisni një karrierë politike për të kontribuar për vendin tuaj? Jo, asnjëherë. Asnjëherë? Asnjëherë. Do të ktheni sërish profesionit tuaj si gjyqtare? Po. Mund të thash tërë jetën kam qenë gjyqtare, shpresoj ta përfundoj karrierën time si gjyqtare. O, mos më thoni që jeni penduar që keni bërë këtë zgjedhje që jeni sot? Jo, nuk jam pendu. Ndoshta ka pas momente kur jam pendu edhe kur kam mendu se të nesër me ndo t'jap dorëheqje. Ka pas momente të vështira, po. Ke menduar dhe dorëheqje? Po, ka pas momente të vështira, ka pas momente shumë sfiduse, ka pas momente kur të thash kam mendu që të nesër me ndo të tërhiqje, me ndo t'jap dorëheqje. Me gjithate nuk e kam bërë këtë, por ka qenë një përvojë e jashtëzakonshme. Në radhë parë ka qenë një përvojë jetësore e jashtëzakonshme, sepse zgjedhjet në trevat shqiptare janë të jashtëzakonshme, kudo që mbahen ato. Ka qenë përvojë edhe profesionale, sepse kam pas zbatimin e një ligji, sepse unë si gjyqtare çdo ditë zbatoj ligjin, qoftë ligjin kodin penal, qoftë kodin kodet civile, në këtë radhë kam zbatu kodin zgjedhor, dhe ka qenë një përvoj edhe profesionale. Kam zbatu ligjin në një mënyrë tjetër, edhe pse qenit kryetare e KQZ-s, thash, ka qenë jashtëzakonisht sfiduse, dhe ndo një herë më ka bë që... Të bëni me fort dhe të lëkundin në shpesh. Kam kriju një loj force tjetër nga jo që e kam pas si gjyqtare. Si gjyqtare, ne jemi të mbrojtur me një farë mënyre me vetë faktin se jemi ne në këtë anë të ligjit, ndërsa ata të cilët e thejnë ligjin janë ata anën tjetër të ligjit dhe kemi pas gjithmonë atë vinë. Jesi, zonja Daga, kur nuk thuhet kur besoj unë, sepse edhe zonja Jajaga që sot është presidente, emri saj doli nga një zarfi ambasadorit Amerikanë. Me gjithate, unë nuk dola nga zarfi. Jo, nuk dola nga zarfi, nuk po, dola. Po e në të ardhme. Por në të ardhme nuk besoj se do të mire me politikë. Ju thot pak më parë, sepse jemi edhe drejt fundit, por edhe këtë pyetje do ta bëj. Zonja Daga, që edhe keni menduar të dorëhiqeni. E kishit menduar sepse kishit shumë presion politik, apo sepse s'kishit shumë besim se zgjedhjet do t'i menaxhonit me sukses? Ndoshta jo nga presioni politik, po nga fakti se shpesher e kam pa veten në një, ne e thomë në Kosovë, qërsokak. Po, përdojnë dhe në Shqipëri qërsokak, e një i dashtë. Ku ka qenë gati se pa mundur me gjithë zgjidhje për situatat në cilat është gjithë KQZ-ja. Flasë për, sidomos për zgjedhjet e fundit, kur unë kam qenë edhe në pjesë e dialogut në mes të Kosovës dhe Serbisë, sa i përket zgjedhjeve, kam qenë kryesuse e grupit punus për zgjedhje, ka qenë jashtëzakonisht sfiduse, thash nga një profesion i plotësisht jo politik, nga të qenurit gjyqtare, une me vetë faktin që isha kryetare KQZ-s u futa në mesin e politikës e cila nuk duhet, mirë po zgjedhjet kushtetuese janë tilla, pra kushtetuta ka për zgjedhje që ashtu, kush do të qoftë, edhe të shkoj unë, do të vjen një gjyqtar tjetër, do të gjindet për sëri në situatën të cilët jam unë, dhe ndoshta fakti që një eksperiencë të cilën tashmë 4 vite kam kriju, më ka ndalu që në momentin e fundit mos t'jap tërheqje. Jesi, oferta politike ndoshta dhe mund të kesh? Kur nuk do të pranosh të jesh pjesë e politikës? Jo. Por kush ka qenë njeriu i cili ju ka mbështetur, apo edhe në ato momente të vështira që... Ka qenë bashkëshorti. Bashkëshorti juaj. Bashkëshorti. Edhe në ato vendime ndoshta ekstreme që ju mund të mernit. Po, edhe në vendime ka qenë bashkëshorti, a i cili më ka mbështet vazhdimisht, edhe në momentin kur unë, se unë edhe në momentin kur jam propozu të emrohem si kryetare, kam pas jashtë zakonisht dilemat më dha, sepse mu ka duk diqka... Një gjë që e vështirë, edhe një gjë që të largon nga profesioni aktualisht, edhe atëherë më ka përkrah. Zonja Daga, unë ju falenderoj që pranua dhe zhvilluan këtë bisedë së bashku, ju uroj suksese në cilën do kohë zhvillojnë zgjedhjet në Kosovë, si të parakoshme, apo si në muajnë dhjetor, institucionit që ju drejtoni. Falemderit. Falemderit edhe juve. Të ndërruar dhe shikues, ishim në këtë intervistë drejt për drejt me kryetaren e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të Kosovës, zonjën Valdete Daka. Shkojmë si çdo mbrëmje në studion e lajmeve. Drini Zeqo, mbrëmja titullit kryesor.
Më mbroma, për shëndetje, se zakonisht për gjitha ta cilët janë të interesuar për një përmbledhje të zhvillimeve më kryesore gjatë ditës së sotme, do të nisim vetëm pas pak minutash edicionin qendror të lajmeve në orën 20, ku titulli kryesor është një nga zhvillimet e politikës, mund të themi se kemi një acarim të marrëdhënieve mes Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, që është nga momenti i ndryshimit të pushteteve, ka patur debate të cilat janë konsumuar mes kryetarit të LSI, zotit Ilir Meta, i cili ka deklaruar se nuk i trëmbet opozitës, nërsa ka qenë demokrati Edi Paloka, i cili ka deklaruar se ju rrëzojmë si diktaturën. Detajet të tjera të replikave cilat janë shkëmbyer, do t'i mësoni pikërisht në fillim të edicionit lajmeve të orës 20. Do t'flasim më tepër të dhënat që vijnë nga ana e Institutit të Statistikave. Ka disa dhëna jo shumë pozitive, cilat kanë të bëjnë kryesisht me rritjen e çmimeve të produkteve bazë edhe si pasojë mungesës së konsumit. Detajet e këtyre shifrave do t'i raportojmë më vonë. Është vend Tritoli, banesës, së një ish agjenti të shërbimit informativ shtetror ka mbetur e plagosur bashkëshortja e tij. Më tej do të flasim për statuset dëshpëruese në rritjen social në Facebook të Edlira Dobrushit, të cilat duket se mund të themi që e kishin paralajmëruar tragjedinë e rëndë e cila u regjistrua në Itali. Ka pasur lot në klasat e vajzave, të cilat ndruan jetë në mënyrë tragjike. Do të shohim edhe ngjarje të cilat lidhen me avionin e linjës Malaysian Airlines. Ngjarja ende mbetet mistike. Ka shumë pak të dhëna të reja të cilat janë zbuluar gjatë tyre orëve të fundit, gjithsesi edhe për autoritetet, qofshin këto vietnameze apo edhe ato kineze, nuk ka një informacion të saktë lidhur me shkaqet që mund të kenë çuar në këtë tragjedi. Sigurisht nuk do të mungoj intervista e mbrëmjes përballë gazetarit Patrik Sadikaj, është deputeti i Partisë Demokratike, zoti Gert Bogdani, ndërsa unë dhe Jonida Sheu ju presim në orën 20. Faleminderit Drini, punë të mbarë, nderuar të shikues, natën e mirë.